Ogni sera no, domando un po' a codre nieri sta co dudna con vori ci ma se ne com ti mu pris ta tu shtu njerzi di sa vende kan qen vore per para e ta shteti apo musliman kan zavrat qi mi pris ato vore edhe me bonte ose ud ose me bo shkoll ose me bo shpia a ko hudud në shariat sa mund me kon sa ko me kon vore qi ma se ne ki drejt me pris. Ma shpari duhet me dit mirë që muslimani ka hërmet hajjen më mejitën. Jani nuk duhet me thanë muslimani kur deken, jani qita poshtë si kur hajvani, ja. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. كا حديث في بيغامي صلى الله عليه وسلم حتى لا تجلسوا على القبور ولا تصلوا إليها مسريني فلمي بوري أما شفاني كشي بوري. كو حديث ka mlevën, ka përpjekën hakën i Zotit me hakën i robit. Hakën i Zotit namazi duhet me kanë një vajin la. Këtë namaz nuk duhet me sjel kërshi forit, kërshi robit, më nuk tja është i dekën. La të sallu në në kubur. Lakin, duhet me dit hakun i robit wala të gjithu alejha. Ka hadis tjetër kësru avmi l-mu'min l-mejit ka kësrihi hajjan. Kësru avmi l-mejit l-mu'min ka kësrihi hajjan. Këta vorët që kujton disha me hekën me maru barvaki gjamije jashpije ila akëri nuk është gjaiz tu kënë që ka në vora hala dham të deknit kësoni dham ju konteli na nuk thonë akshon. Yani عظام ضمنا نقول لك شو؟ نظام يسيم ضم. ها ضم. صح سن. اي نعم فين. صار بيجوز من كم هرو مروكي. مروكي. لكن كنت شاد وكدي تفضل يوم. شكرت يعني كسر عظم الميت المؤمن ككسر حيا. تصورت كورتيان عظامة على djall nuk është gjaiz me ba token doz. Disa hëqumate shqyqohen lëk edhe kujton nuk do në ba fitne me shabin me ëmmetin bajnë mëna me shti deknin një një mëvërë, një mëmë të ka. Se, do në shiqu motit, do në më ba ja u rrugë, janë i së thonëna, ila afi, janë do në më ba një sanë qëtër. Kështu, është mirë me kujtuar. Janë i sa të kënë i vanë në vërë, nuk është gjajnë me prishë në vërë, e me maru e shpije, jese qëtër e jam. Ej që dhe me kujtu për hirmatit, duhet me ba mene, deri që të bëhet vëmët, me përpërna, ja, i vëmët, bëhet dhe, atëhera është gjajz me ba e të tokë, ej se, atëse gjami mëmkin me ba, ma dhe në që s'ka vërë ma. Zërëmja?